Shikues të nderuar të televizionit Teuta, në këtë pjesë të emisionit do të flasim me zotëri Marash Dukaj, njëherë drejtori i përgjithshëm i drejtorisë për arsimimin e popujve PAKIS pranë Ministrisë së Arsimit të Malit të Zi. Flasim pak për regjistrimet të cilat do të jenë për fillestarët në mënyrë online kësaj here. Do të flasim edhe për provimet e maturës, por edhe gjithë këtë procesin të cilin e kanë zhvilluar, kishe thënë, me shumë sukses. Përshëndetje Marash. Përshëndetje edhe për ju në studio dhe për të gjithë teleshikuesit të televizionit të UTA, ku do të shëndit. Ka filluar me datën 18, ka filluar regjistrimet online, si është duke vijuar procesi? Po, si që dini edhe juve për hir të situatës e krijuar nga pandemia COVID-19, ne jemi munduar që të përshtatemi të gjithë atyre sugjerimeve që institucioni për shëndet publik i ka aprovuar dhe na i ka përcjellë vetëm ne për gjitha institucioneve në Malë të Zi, dhe si rezultati asaj ne pra kemi filluar procesin, si që dini, dhe keni dhënë edhe ju një kontribut të jashtëzakonshëm, mësimi në distancë, mëso në shtëpi. Një prej hapave të këtij mësimit digital është edhe platforma e re që ne si Ministri i Arsimit e kemi aplikuar, gjithsesi e kemi formuar për regjistrimin e fëmijëve, duke filluar nga parashkollorja, shkolla fillore, pa natyrisht shkolla e mesme, siç e cekët edhe ju. Me datën 18 ka filluar regjistrimi, që në ditën e parë regjistrimi online tregon një sukses të madh, për faktin se mbi 40% e nxënësve të cilët janë paraqitur të regjistrohen në vitin e ri shkollor janë regjistruar pra në ditën e parë mbi 2800 fëmijë. Është duke vijuar gjithçka si duhet? A keni pasur ndoshta ndonjë vështirësi? Të gjithë nxënësit kanë qasje në internet? Po duhet sqaruar për të shikuesit tuaj dhe natyrisht për opinionin e gjerë që kjo lloj, kjo metodë mësimit është përshtatur, si e thash në fillim, me kohën, por kjo lehtëson disa procedurat që viteve të kaluara prindrit vetë i kanë kaluar. Pra, kjo nuk e përfundon gjithë procedurën, por do të shpjegoj. Prindrit përmes internetit, duke klikuar në faqen e Ministrisë së Arsimit, gjithsesi në sajtin e veçantë që është upishi.me, i gjejnë të gjitha të lënat dhe është një procedurë shumë e thjeshtë ku kërkohet numri AMS dhe numri natyrisht i kontaktit të prindërve. Në atë mënyrë, janë disa të lëna të detajzuara të cilat prindrit e kryen procedurën për të caktuar terminin të psikologu ose të pedagogu i shkollës. Dhe terminet fillojnë nga data nisërshorë dhe zakonisht zgjasin 2 javë. Pra, kjo procedurë elektronike i përfundon 2 hapa, pra ata janë sparit, sepse prindrit nuk kanë nevojë të sjellin as certifikat e lindjes as nga qendra sociale, por vetëm certifikatën nga mjeku. Edhe nëse për këtë periudhë kohore prindrit, të cilët duan të regjistrojnë fëmijët e tyre në shkolla, ata nëse nuk arrisin pra për këtë periudhë kohore ta xhirrin, ta sigurojnë certifikatën nga mjeku, që është domosdoshme me ligj, kjo mund bëhet edhe më vonë. Pra, gjithçka është duke shkuar sipas planit dhe duhet potencoj që ata prind, nëse kanë pas mundësi probleme me internetin, zakonisht këto janë të pakët, për faktin se me disa aktivitetet tona që ne i kemi bërë, jemi munduar sidomos atyre fëmijëve që vijnë nga familje me nevoja shumë të veçanta, me nevoja sociale veçanta pra, dhe natyrisht fëmijëve rom, kjo sigurojnë një pjesë shumë të madhe
qasim përmes telefonave të menqur dhe përmes tabletave të ndryshme. Përveç kësaj, edhe nëse ndodhë që dikush nuk mund të ketë qasim asnjë farë mënyrë në internet, ne do të ndihmojmë atë përmes mënyrave të ndryshme, nëse është nevojë edhe fizikisht të vijë ai prind në institucionin e caktuar, pra në shkolla dhe të regjistrohet. Pra, me këtë rast dua të ti njoftoj dhe ti them, po them të gjithë prindërve, sepse të gjithë fëmijët e tyre do të regjistrohen në shkolla, pra nuk do të mbetet askush pa u regjistruar në shkolla. Vetëm ju dëshirojmë që të ta kalojnë ato vitin me sukses, por jo vetëm këtë vit, por se cilin tjetër edhe të jenë nxënësa të suksesshëm edhe të arritshëm në jetën e tyre. Pra nga dita e sotme me 20 maj, fillojnë edhe provimet e maturës. Si do të vijojnë? Po, keni të drejtë. Ne, që në, si kur ka filluar pandemia e COVID-19, ne jemi munduar që të kemi dy çështje të rëndësishme që për mendimin tonë janë edhe etike. Shëndeti në rënd të parë edhe dituria. Dhe sinqerisht si institucione relevante jemi shumë të kënaqur me procesin që si ka arritur dhe jemi shumë të kënaqur se kemi qenë në fillim. Ky është fal një angazhim i shumë madh. Jo vetëm të Ministrisë së Arsimit, institucionet gjithse, por shkollave, mësimdhënësve, drejtorëve të shkollave, dhe natyrisht prindërve. Dhe me sinceritet më të madh mund të them se ky proces është treguar shumë i suksesshëm. Këtë nuk e pohojmë vetëm ne, por e pohojnë edhe shumë ekspertë të fushës së arsimit. E jo vetëm sa i takon maturantave, po, keni të drejtë, pra sot fillojnë provimet e maturës, edhe përmes televizionit tuaj, edhe përmes gazetës Koha Javore të përjashtmes, edhe përmes gazetave tjera të përditshme, ne kemi promovuar dhe jemi munduar që tua lehtësojmë maturantave tonë, jo vetëm por edhe maturantave çështjen e provimit. Duhet të rikujtoj se në bashkëpunim me vetë maturantat gjithsisht, me nxënësit e shkollave të vesh, me sugjerimin e tyre, e kemi marrë parasysh se periudha e katërt kvalifikuese mos të jetë pjesë e provimit të maturës, për faktin se kjo pjesë, pra është ajo pjesa ku mësimi u zhvillua në distancë, përgatitjet janë bërë ashtu siç lypet dhe gjithçka jemi të sigurt se do të shkojë sipas planit dhe si pas asaj që është më rëndësishmja, duke respektuar në detale të gjitha sugjerimet që Instituti për Shëndet Publik ne i ka propozuar. E ato janë respektimi i masave, distancës parit, që do tjetë minimum 2 metra, po ashtu çdo maturant do tjetë i pajisur me maska, shpresojmë edhe me doreza. Të gjitha këto i kemi siguruar ne dhe u janë distribuar shkolla. Përveç kësaj, po ashtu duhet potencuar që është bërë dezinfektimi i të gjitha institucioneve ku do të zhvillohen provimet. Dhe jo vetëm nxënësit, jo vetëm pra maturantat dhe në të ardhmen gjithë maturantat, por edhe vetëm mësimdhënësit do të jenë pajisur me të gjitha këto me doreza, me maska. Dhe kështu më rallë, naturisht do të bëhet dezinfektimi i duarve në hyrje dhe naturisht në dalje të institucionit. Për nxënësit të gjithë shka dhe për mësimdhënësit të qenë ka e siguruar nga Ministria Arsimit, po sa ka qenë e vështirë që të realizohet i gjithë kë proces për të ardhur deri tek realizimi i provimeve të maturës? Ka qenë një punë jashtëzakonisht e madhe dhe një punë që është përgatitur me shumë kujdes dhe me shumë vullnet. Ju e dini se edhe përmes Zoomit para kohët caktuar në komunikuar me opinionet përmes televizionit tuaj dhe ka qenë një angazhimi i madh i të gjitha strukturave, duke filluar nga piramida vetë ministri dhe i tek vetë prindrit, pra. Dhe kjo është rezultat i gjithë kësaj dhe sinqerisht ne jemi shumë të lumtur përveç kësaj, një kontribut jashtëzakonshëm përveç ministrisë se ka dhënë edhe qeveria, naturisht shtabi i veçantë që është themeluar për ndalimin, ballafaqësimin e
pandevis, me pajisjen, me të gjitha këto mjetet e nevojshme që na janë nevojitur për ta përballuar. Ju e dini se keni dhënë një kontribut televizionit juaj së bashku me televizionin Bojnë dhe me televizionin Majë të Zi për qizimin. Të gjithë këtyre materialeve, pra ka themi kështu, me këtë projekt ka punuar një ushtri e tërë për fatë mirë. Arsimi është një fush ku janë të kyçur shumë paktor, në mënyrë direkte dhe në mënyrë indirekte, dhe është në të mirë në e përzishme, edhe me këtë rast e ka është dëshmuar kjo edhe në shtetin tonë, naturisht duhet potencoj dhe duhet dëveqoj arsimin në gjuhën Shqipe me këtë rast, për faktin se une drejtoj. Jam shumë i lumtur për angazhimin sparit të gjithë më simulansve tonë, të drejtorave që ka dhënë një kontribut fillimisht duke përdorur platformat e veçanta që kanë qenë, dhe me vonë edhe përmes radio televizioneve, sparit përmes radio televizionit tuaj, televizionit Bojnë natyrisht, edhe televizionit të Malit të Zi. Pra ne kemi shkuar në dy drejtime për faktin dhe me të vetmin qëllim që mos në mbetet asnjë nxënës pa marrë atë çka është baza, gjithsesi ajo çfarë është e nevojshme. Dhe jemi shumë të lumtur se kemi qenë në fillim, se duhet potencuar, kishte mbetur kur filloi koronavirus, kishte mbetur vetëm një pjesë e vitit shkollor, gjithsesi një periudhë që është afër 25%, dhe natyrisht këto pohimet tona do t'i dëshmojnë edhe rezultatet në testimet eksterne që pasojnë. Nuk ishte e lehtë, edhe për një fakt tjetër, sepse nuk mund krahasohet drejtoria, që unë e drejtori me gjithë stafin tim, natyrisht me këto institucionet që janë pjesë të drejtorisë shkollat tona, që mësimi zhvillohet në gjuhën shqipe, me drejtori tjera që ne kanë një kapacitet shumë më të madh, pra, por ne jemi munduar që paralelisht të gjitha ato çfarë bëhen në gjuhën malazeze të bëhet edhe në gjuhën shqipe, për çka jam shumë i lumtur, shumë krenar dhe shumë falenderoz për të gjithë ata që kanë dhënë një kontribut të jashtëzakonshëm, e natyrisht një ndër ta është edhe televizioni juaj. Zotri Dukaj, të jemi tani të sinqerë, deri me para përhapjes së koronavirusit, nuk është se kemi praktikuar mësimin online apo edhe gjitha këto rrjetet sociale dhe digitalizimin në një farë mënyre. E mendoni si ministri që edhe në të ardhmen, me shpresën që shumë shpejt të kaloj gjithë kjo situatë, ndoshta të sillni në shkollat edhe një risi tjetër ose të vazhdohet spaku për disa lëndë edhe mësimi online? Kjo çështje, zesi situata COVID-19 ka qenë sfiduese jo vetëm për shtetin tonë, por edhe për shumë shtete më zhvilluara se Malezi, pra nuk kemi ne të vetmit, dhe natyrisht se në fillim ka qenë shumë e vështirë, por me kalimin e kohës ne jo më shumë se 6 ditë kemi arritur që ta krijojmë platformën e veçantë, të krijojmë kanalin në YouTube, jo vetëm në zonë malazeze, por edhe në kanali veçantë, edhe në zonë shqipe, të krijojmë platforma që është për aplikacioni, që është për telefonat e mençur që mund të gjenin të gjitha të lanat, dhe naturisht do të shfrytëzohet si arkiv të armën, jo vetëm për këtë periudhë kohore. Naturisht, ne vetëm dje, Ministri i Arsimit ka nënshkruar një marrëveshje me Emtel, ku planifikohet që nga viti i ri shkollor shpresojmë dhe besojmë që të fillojmë në digitalizimin e arsimit në Malë të Zi. Pra, ne këtë projekt e kishim jo në kohë të pandemisë, pra, por qëllimi dhe planifikimi jo ishte që të përshtatem me nevojat e kohës dhe naturisht me ato shtetet e cilat janë të zhvilluara dhe e aplikojnë. Pra shumë shpejt dhe besoj ditën në vazhdim do të hapet tenderi veçantë ku të gjitha klasat do të pajisen me internet të mirë,
në nivelin e kërkuar, po ashtu të gjitha shkollat që kanë të nevojshme do të pajisen me kompjuter dhe mjetet e nevojshme, do të provojmë në masë të male që të sigurojmë tabelat e mençura dhe shumë çështje të tjera që kanë të bëjnë me digitalizimin e procesit mësimor. Ne do të fillojmë nga klasa e parë dhe besoj se nga shtatori në klasë të parë do të kemi shumë risi të cilat kanë të bëjnë me digitalizimin e procesit mësimor, nësisht arsimit në malë të zi, ashtu si shumë shtete që kanë filluar step by step, shkallë nga një shkallë, edhe ne jemi të sigurt se nga shtator do të kemi shumë risi për digitalizim të procesit edukativ arsimor, dhe naturisht kjo situatë në ka ashtu edhe ma shumë dhe është dëshmuar se ai proces është i sukseshëm, në fakt është e ardhmja. Do të thotë, vetëm presim që në vitin shkollor, pra nga shtatorit, filloj gjithçka të funksionoj në një normalitet? Me gjitha rizit të cilat do vinë? Po, ne jemi optimist në këtë drejtim. Kjo është një pyetje në të cilën ne nuk mund të japim përgjigje, për faktin se e përmenda dikur në bisedën më e parë. Kjo mbaret nga ekspertët e fushës së mjekësisë. Jemi optimist dhe shpresojmë që COVID-19 mos të na kthehet më dhe në këto momente, pra këto biseda që unë i elaborova këtu për emisionin tuaj janë në idenë dhe në besimin e optimizmin se nga shtatori do të jetë gjithçka normal. Ne do të punojmë, do të angazhohemi dhe naturisht do të respektojmë të gjitha ato çfarë institucionet gjetëse, pra institucionet shëndetësore do të na i propozojnë, sepse janë treguar si të suksesshme dhe Malezi ka dëshmuar edhe në këtë fushë se ka pas një rezultat të jashtëzakonshëm. Zotri Dukaj, keni një mesazh për shikuesit tanë, për nxënësit të cilët kanë qenë aq të mirë dhe kanë përcjellur me vëmendje gjitha mësimet përmes ekranit të televizorit, por edhe kanë qenë të vëmendshëm përmes platformave tjera përmes cilave është zhvilluar mësimi? Unë dua t'i falenderoj jashtëzakonisht për faktin se shihet qartë jo vetëm nxënësit, jo vetëm prindrit, por edhe mësimlënësit kanë dëgjuar me përpikëmëri këshillat i herë të institucioneve shëndetësore, naturisht edhe këshillat tona. Pra, unë do të përsëris atë këshillën time që e kam sugjeruar në misionin e parë kur ka filluar mësimin a distancë, dhe unë do të apeloj qëllimtarën në nxënësit tonë ta të ndëgjojnë atë këshillë. E ajo është që të ndëgjojnë prindrit e tyre, sepse ata jo dëshirojnë më të mirën dhe të punojnë sa më shumë dhe të vazhdojnë me rezultate, sepse arsimi, dija është pasuria më e madhe, pasuria më e sigurt që askush nuk mund ta mohoj, askush nuk mund t'ja u marrë. Unë ju falenderoj, ky ishte një mesazh me të vërtetë shumë domethënës. E besoj që është në veshin e secilit fëmijë tani i cili është duke na ndjekur. Ju dëshirojmë shumë suksese juve në punën tuaj të palodhshme dhe faleminderit që ndat kohën tuaj me shikuesit e televizionit të UTA. Faleminderit edhe një herë juve personalisht dhe natyrisht televizionit të UTA për kontributin e lënë në këtë proces shumë të rëndësishëm. Ishte kënaqësi për neve, gjithë të mirat. Faleminderit. Shikues të nderuar, me neve në lidhje ishte Marash Dukaj, drejtori i përgjithshëm i drejtorisë për arsimin e popujve Pakic pranë Ministrisë së Arsimit të Malit të Zi. Do të rikthehemi pas pak në studio.